Opozita e Bashkuar, për të folur se sa kompakte është Opozita e Bashkuar. Dhe flasim edhe me deklaratat e zonjës Kryemadhe, kryetares Lëvizjes Socialiste për Integrim, është bërë ditur se u dilet me dy lista. Është pik për opozitën kjo, apo është, le të themi, e venit e humb? Dy listat e dëmtojnë opozitën? Opozita ka kalkuluar në përgjithësi të madhe skemën për të maksimizuar votën. Ajo që na bashkon të gjithëve ne është domosdoshmëria për të larguar Edi Ramën, që është e keqja e këtij vendi. Është dështimi 8-vjeçar dhe shkaku i varfërisë, është shkaku i krizës psikologjike dhe sociale në cilën gjenden sot shqiptarët. Për ne nuk ka asgjë më të rëndësishme se ti përgjigjemi këtyre shqetësimeve kryesore që kanë shqiptarët. Po ju them edhe një herë, papunësia, pasiguria për vendin e punës, për ata që kanë një vend pune. Pamundësia, dhe çka kanë parasysh me pamundësinë? Ka një shtresë të mesme. Synimi kryesor i programit tonë është që të shtresë të mesme ta forcojmë, ta zgjerojmë, ta zmadhojmë. Por dhe ajo shtresë mesme, për shkak të politikave të Edi Ramës, siç është e ashtu quajtur taks progresive, megjithëse mund të kenë rroga mbi, le të themi, 800 mijë lekë, burrë grua. Prapse prap sillen vërdall, bëjnë apo s'bëjnë dot një javë pushime në vit. Kruajnë kokën dy herë, bëjmë apo s'bëjmë dot pushime me fëmit. Një javë në vit. Shkojnë e marrin borxh poshtë e lartë për të mbyllur muajin. Kur fëmit ju rriten, e kanë të pamundur të sigurojnë pasiklet, një kredi, fjala bi, për shtrëhimin e tyre. Këto janë hallet, problemet e shtresës mesme. Të shkojmë të shtresat e tjera, të fermerët që përbëjnë gjysmën e popullsisë. Vit pas viti, në veçanti 4 vitet e fundit janë futur në grop. Jo vetëm që s'kan arritur dot, gjenerojnë fitime, por si që kam takuar nga jugu në veri, nga devolli në Myzeqe, në Shishtavet, në Zarë, ata janë futur në borxh. Sepse politikët e kësa qeveria, jo vetëm nuk i kanë mbështetur, por kanë bërë pamundur që edhe të prodhim, që e kanë zirur me djersën e tyre, ta nëzirin në treg. Vimte më të pamundurit. Shikoni, ato që nëzirë banka botërore, nuk janë statistika, nuk janë shifra thjesht për të nëzirë në titujt e lajmeve. Ato janë dhimbje. Dhimbje që unë dhe bashkëpunëtorët e mi i kemi parë me sy tanë. Dhe jemi detyruar që disa për tyre t'i shpalosë edhe përmes rrjeteve sociale. E patat të babajën që thashë zgjakun për fëmijët e mi, tani duhet të kesh humbur çdo ndjesi njerëzore, që të shohësh diçka të tillë dhe të vazhdosh sikur asgjë s'ka ndodhur në këtë vend. Përgjegjësia ime kryesore nesër si kryeministër është që për të gjitha këto probleme dhe këto shtresa, edhe të tjerë që nuk përmenda, mjekët, mësuesit, intelektualët, në 100 ditë të para të sillim stabilizim dhe pas kësaj, menjëherë pas kësaj, të nisim kurbën e rritse të ekonomisë. Do të flasim edhe për këtë, do të ndalim në detaj, por zoti Basha, ju folët për maksimalizim të votës. Kryetari i LSI-s ka deklaruar se në disa zona Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të kenë një listë të përbashkët. Në cilat zona e keni pritshmëritë? Këto janë të gjithë, është saktë ajo që thotë zonja Kryemadhi, dhe unë kuptoj që ka interes gjithmonë edhe për këtë, le të themi, aspekt taktik politikës. Më ndjeni në qoftë se vëmendja ime sot, edhe këtë bisedë që kemi bashkë, nuk është kaq shumë tek takticizmi politik, sesa tek ato që janë problemet e vërteta të shqiptarëve. Nuk mendoj që shqiptarët sot shqetësim kryesor kanë se si do të maksimizojmë votën PD-LSI. Pa diskutim që ne kemi një plan të qartë dhe do ta shpalosim atë hap pas hapi. Kur, zoti Basha? Sepse qëllimi ynë kryesor është që çdo votë e shumicës absolute të shqiptarëve që duan largimin e Ramës të shkoj aty ku duhet dhe të numrohet. Tani, zoti Basha, do ta maksimalizoni apo do ta mbroni, sepse gjithmonë të dyja bashkë janë dy gjëra të ndryshme. E para është maksimizimi i votës dhe e dyta është mbrojtja e votës. Dhe për të dyja, pavarësisht përpjekjeve të Edi Ramës, pavarësisht për aleancës së tij të vazhdueshme me faktorët më negativ të shoqërisë, një gjë është e sigurt. Fitoria e opozitës bashkuar do të jetë thellë dhe largimi i Edi Ramës është i sigurt, i vulosur. Prandaj bëj një hap prapa dhe ju them që e kuptoj interesin tuaj për diskutuar edhe për këtë që domethënë unë e quaj takticizëm politik, dhe në anglisht analistët e thonë small business politics. Por problemet e vërteta të shqiptarëve janë ato të cilat ju tregova, sepse ka dy gjëra që shoh. Njëra që më pa diskutim më motivon në mënyrën e saj, që është ky mjerim që ka kapur Shqipërinë. Mjerimi ekonomik, mjerimi mira familjeve që vazhdojnë në rrebeshin e sotëm, që ndrojnë në çadra, ndonëse u premtua që do të ishin në shtëpia të reja në shtator. Mjerimi atyr që spagojnë do t'ilaqet e pandemisë,
Mirimi familjeve që kanë nevojë për ndihmë ekonomike dhe nuk marrin asnjë kacidhe. Dhe kanë fëmijë për të ushqyer, dhe atyre që marrin, por prap ajo ndihmë ekonomike nuk ju del. Pasiguria e gjithë pjesës tjetër të popullsisë, të cilët në një situatë normale, me planin tonë ekonomik, do të jenë ajo shtresë mesme, që do ketë mundësi edhe të planifikoj pushime për veten dhe për fëmijët nëse me planin tonë ekonomik. Do ketë mundësi edhe të planifikoj pa kaluar përmes ferrit një kredi për fëmijët kur do t'i martoj, por që sot nuk ka siguri do ta kem apo do ta kem nesër vendin e punës. Do t'i hap apo do t'i hap dot çepenat nesër. Këto janë problemet që shqetësojnë shqiptarët, njësita duhet të kuptosh. Këto janë problemet kryesore që më shqetësojnë mua. Gjithçka tjetër, për cilët më pyetët, ka një ekip opozita që po punon 24 orë. Sepse majoranca për shkak të eficiencës totale, zoti Basha, Partia Socialiste llogaritse ka fitore të sigurt, ka hambar mandate, Shfirin, Vlorën, Gjirokastrën apo Beratit. Në vim të asaj që unë ju pyeta, ku i ka pritshmëritë Partia Demokratike? Në gjithë Shqipërinë nga jugu në veri, Edi Rama dhe klika ti do psoj disfatën më të thellë. Treja u tregojnë sondazhet. Nuk ka pa diskutim dhe nuk ka diskutim që kjo do të vijë jo thjesht dhe vetëm nga shumica dërmuese e shqiptarëve që i gënjeu, i mashtroi me premtime boshe që nuk i mbajti. Por nisita të jeshë bindur të të vijë nga vetë socialistët shqiptar. Të cilët njësoj si shumica dërmuese e popullsisë në këto 8 vite, e në veçanti 4 vitet e fundit, kanë parë varfrin thellohet, kanë parë pamundësin për të siguruar një vend dinjitos pune dhe janë edhe më të zhgënjur sepse në fundit ishte njeriu dhe ishin njerëzit të cilët i mbështetën për të ardhur në pushtet. Rezultoi që pushtetin e kishin vetëm për vete. Për të trefishuar, pesfishuar, 10 fishuar pasuritë e tyre, për të marrë 20% me ndragetën e me mafian, por për të harruar këdo duke përfshirë dhe socialistët shqiptarë. Prandaj, ju a them me bindjen më të thellë, 25 prilli është dita kur do të fitojnë të gjithë shqiptarët, të vetmit humbur do të jenë ata që për 8 vite braktisën premtimet me krye Edi Ramën, braktisën vendin dhe e lanë në mëshirë të fatit dhe të fundit në çdo aspekt në raport me vendet e tjera trajnore. Duke shkuar tek 25 prilli, fushatën do ta bënit për bashkët apo kështu siç po ndodh tani, veç LSI-a, veç Partia Demokratike, si do të vijohet? Sigurisht që fushata është edhe sot e për bashkët. Po të shikoni ka një leitmotiv i cili bashkon të gjitha partitë opozitës, Partinë Demokratike, Lëvizjen Socialiste për Integrim, Partinë Republikane, Lëvizjen për Zhvillim Kombëtar, Partinë Agrare Ambientaliste, Partinë Demokristiane, Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Partinë Bashkimi i Drejtave të Njerëzit, Partinë e Legalitetit, çdo parti e opozitës, të gjitha partitë e opozitës kanë një leitmotiv, largimin e të keqes. Nuk ka ndryshim në Shqipëri pa larguar Edi Ramën. 25 prilli është dita e largimit të keqes. 26 prilli e tutje është dita që pasi është zhbllokuar rruga, të nisë një ndryshim për të gjithë, jo vetëm për partitë tona, jo vetëm për të mbështetësit tanë, po për çdo shqiptar. Dhe për këtë, unë dhe Partia Demokratike kemi një program të qartë dhe të zbatushëm. Undalëm tek LSI-a, por në fakt është moment për të folur pak edhe për aleatët, shohim dhe foton ilustruese, ende nuk janë përmbyllur marrëveshjet e Partisë Demokratike me PD-un, po kështu edhe me Partinë Republikane. Ku është ngërçi, zoti Basha, sepse i kanë shfaqur përmes deklaratave pretendimet e tyre zoti Mediu, por edhe zoti Idrizi. Çfarë po ndodh që nuk po mbyllet marrëveshja? Nuk ka asnjë, do të siguroj që opozita do të dalë bashkuar në këto zgjedhje si asnjë opozitë më parë dhe koalicioni fitimtar 25 prillit do të bëjë realitet të gjitha zotimet që ka marrë para shqiptarëve. Natyrisht përgjegjësia kryesore për këtë i takon Partisë Demokratike, më takon mua dhe pikërisht në kuadër të kësaj përgjegjësie, mbi parimet tashmë të njohura dhe të shpallura botërisht, gjithë secili do të ketë mundësinë të shpalos para shqiptarëve le të themi fuqinë dhe angazhimin për të qenë pjesë e kësaj fitore dhe në bazë të vlerësimit gjithë secili prej anëtarëve të koalicionit dhe të Partisë Demokratike do të marrë peshën e përgjegjësisë për të kthyer programin ton në një realitet ndryshimi për çdo shqiptar. Dakor, po kur do të thotë marrveshja? Po ndodh kjo, gjatë kohës që flasim, edhe sot. Nuk është mbyllur marrveshja me PR-n dhe me PD-un. Ne kemi një marrveshje, është një keqkuptim mediatik që nuk është mbyllur marrveshja. Atëherë shkoa ta sqaroj. Domethënë, ne kemi një marrveshje që opozita është e bashkuar në këto zgjedhje. Detajet në kushtet e pas 5 tetorit janë subjekt i grupeve që punojnë intensivisht dhe t'jeni e sigurt që këtu nuk ka përpasur asnjë surprizë përkundrazi.
do të materializohet vullneti ynë që së bashku të japim fund kësaj të keqe me 25 prill. Si i përgjigjen, domethënë zoti Mediu kërkon më tepër se një mandat të sigurt. Nuk kish, unë nuk jam pjesë drejt për drejt e këtyre negociatave, po ju siguroj që ajo që na bashkon është tmerrsisht më e madhe se çdo gjë që duket sikur na ndan. Ne na bashkon vendosmëria për të larguar Edi Ramën, për të larguar të keqen dhe për t'ju dhënë shqiptarëve shpresën dhe ndryshimin që meritojnë dhe që është plotësisht i mundur. Pra është çështje ditësh mbyllja e asaj që ju i quani keq kuptim për finalizimin e marrëveshjes. Nuk ka, për mua nuk ka fare rëndësi nëse ajo është mbyllur sot pasdite apo mbyllet nesër mëngjes. E rëndësishme është ditë për ditë opozita, Partia Demokratike, njerëzit tan, unë personalisht jemi në terren për të marrë me ato probleme që siç u thash, janë problemet e vërteta të njerëzve. Çfarë do bëjmë për papunësinë? Çfarë do bëjmë për njerëzit në mirim ekonomik? Çfarë do bëjmë për të ndalur plagën e emigracionit? Si do të arrijmë që Shqipërisë t'i hapet rruga e mbyllur drejt Bashkimit Evropian? Çfarë do të bëjmë për t'u kundërvën pandemisë dhe pasojave shëndetësore dhe ekonomike të pandemisë? Këto janë problemet kryesore të shqiptarëve, këto janë problemet e mia kryesore, prandaj jam këtë garë dhe prandaj nesër si kryeministri i shqiptarëve, këto do të jenë problemet të cilve do t'ju jap zgjidhje fillimisht. Po, dakord, ne kemi të qartë programin tuaj zoti.